Shumë zonat të qytetit të Shkodrës vuajnë akoma amortizimin e rrugëve. Njëra prej tyre është edhe rruga Selim Çoba në zonën e zooteknikës në qytetin e Shkodrës. Ashtu si shihet nga mos ndërhyrja prej vitesh në këtë rrugë janë krijuar gropa të shumta që mbushen me ujë kur ka rreshje shiu. Ndërkohë që nga ana tjetër, kalimi përgjatë kësaj rruge nga banorët e kësaj zone është tepër i vështirë dhe një problem të tillë ata e shprehin për televizionin Rozafa. Tash 20 vjet njështë në shtetë s'ka vonë kush dore, absolutisht. Mirim, për s'ka me kanë probleme. Kjo mirim, shë vetë, mirim, kur kush që akëri njështë. Për zotën, kjo rruga është ka herishtu, në fakt ka vite që është, të është bile që vjenë shi, ka shumë vështërsi, fmitë si shkojnë në shkollë. Ju po shifë një vetë, shifë e qëfar gjenjet është, me qizë, me fmija lagen, bile si janë fmija vegjë, lështë. Shumë e vështirë. Sëtë 2016 muajten, me kanë skandale shumë është marrë. Unë s'kam makinë, një biçikletë thjeshtë. Por, si jetë makina këto? Edhepse problemet e rrugëve në qytetin e Shkodrës janë të trajtuara disa herë në mediat lokale, pushteti lokal vijon të qëndrojnë në heshtje duke mos pasur asnjë lloj reagimi ndaj problematikave të tilla, të cilat trajtohen vetëm në raste zgjedhjesh.